shkon një qift në hotel, sa ishin njoftu për herë të parë me bo seks. Edhe ai djali ketë trupin tatuja. Mëse kom kalzu me shto ja unë e kalume. Ja po pikalzi kështu edhe në shëshnije për më përzijet. Edhe ai djali me tatuja ketë emnat qyteteve, Roma, Milano, Paris, London, ketë shekull, shtu për mas. Se s'ka di qa me shkru, atë. Gjishkeshaj, se qa ne na i vjen, se me shkru të shmija, në simi. Edhe ketë trupin me qytete, edhe aja qika, up, pja këqyra të senin, mështë ja përmeni, e një para, se qikës, dam. Pa, o ti gjallë, tha, po ti kuptoj, tha, ketë qëto, tha, paske me qytete, emnat qyteteve. Po, tha, qëto s'pe kuptoj, dam. Qysh me s'ke një këra, a ke një për Amsterdamin, a po për Amsterdam, po, anë dhe për të qëtë njerë.